demonstruar cilësi në dobet pasi nga eshit e fundit një piesë saj është qembur. Në vendin e gjarje skandali inspektorët komunal të komunës së Prishtinës dhe policia e Kosovës, por që nuk kanë dashur të flasin për të gjendje. Pas kësaj, policia ka bllokuar rrugën për shkaqe sigurie. Ekspertët edhe më herët kishin paralajmëruar rrezikun për terrenin e rrëshqitshëm të kësaj pjese të arborisë, duke tërhequr vërejtjen të mos bëheshin ndërtime të ngushtme, pa studiuar më mirë fizibilitetin e saj. Fatbardhësisht është çembur vetëm rruga dhe nuk ka njoftime për ndonjë lëvizje muresh të ndërtesave për rreth.